Curbota ishte gjitu, nërsira e së keqes, e njerëzit ishin bër armiq të vetë vetës. Ti e dhe plot më shirë, më shirë ku do të dhe. Ni din, ni Allah është po i badet, ni pejgamber, ni Kur'an është shpall, ni veprimtari e Resulullahit është. Nuk ka shumë veprimtari të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Armiq të vetë vetës, ti e dhe plot më shirë, më shirë ku do të regove. O anë khatëmu në bijin, o jam, unë jam vula e gjithë pejgamberve. Nuk ka pejgamber mas Muhammedit alayhi salatu wassalam. Muallim ti o Muhammed sallallahu alayhi wasallam. Muhammed erdhi shpëtim për ne. Ti o Muhammed sallallahu alayhi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من لدنك علما يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. نجمان تكالي كمي فول بر لينديان رسول الله صلى الله عليه وسلم dhe kemi të regua se lindja Resulullahit sallallahu aleyhi vësallam ka qenë dit e hënë 12 Rabiul Awal 20 prillit i përgjigjet 571 kalendarit botnor apo takvimit diellor, kurse sot inshallahu ta'ala do të vazhdojmë jetën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Pasi që këto gjumajat e fundit kanë qenë disa gjërat të cilat shumë herë ndoshta duhen të përsëriten, sepse ka nevoj edhe kanë nevoj muslimant edhe na vetë që të njohim këtë personalitet, të njohim Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam më mirë. Më qëllim që ta praktikojmë dinin islam ma fort dhe ma mirë. Duke fillu sot prej ajetit kuranor, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira. Që do më thonë se më të vërtet ju e keni shëmbulltyr për jetën e juaj, modelin e jetës juaj, jërnekin se si me jetua duhet ta merrni jetën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Jeta e ti me vetë vetën, jeta e ti në familje mrenda, jeta e ti në shoqëri jashtë, jeta e ti në politik, jeta e ti në ekonomi, jeta e ti në moral. Nuk ka jetu shumë, 63 vjetë, mirë po ka qenë një periud
që dëshmojnë edhe anti-islamistat dhe ata të cilët nuk e dojnë dinin islam, dëshmojnë se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka qenë njeriu më me ndikim në mbar historinë e njerëzimit. Alayhi salatu wassalam. Ardhja pejgamberit alayhi salatu wassalam, pejgamberi fundit, është plotësim i pejgamberve të mëparshëm. Ardhja pejgamberit alayhi salatu wassalam nuk ka qenë risi, një bidat që ndodhi, një rastësi, por ka qenë një plotësim i pejgamberve të mëparshëm, që me këtë pejgamber të mbyllët halka e profetnis, prej Ademit alayhi salatu wassalam dherë të Resulullahi alayhi salatu wassalam. Pejgamber që janë të përmendur në Kur'an 25, plus 3 Uzeir, Lukman, Dhulkarnain, për të cilët thuhet se kanë qenë pejgamber, thuhet se nuk kanë qenë pejgamber, kurse pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtet, ka treguar thonë se Allahu ka dërguar 124,000 pejgamber. E Muhamedi alayhi salatu wassalam ka qenë pejgamberi i fundit, khatimul anbiya wal mursalin, vula e gjithë pejgamberve dhe të dërguarve. Prandaj ka thonë vet, anel aqibu fela nebije ba'di, unë jam i fundit, nuk ka pejgamber mas meje. Allahu Gjellëshanuhu, qka ka thonë për këtë pejgamber të Kur'anin famlar? Lekad kane lekum fi Resulillah, për ju e shëmbëltyri jetë e kini Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam. Lekad kane lekum fi Resulillahi uswa, uswa, shembul, që duhet më umarë për jetë. Uswetun hasana, shembul i mirë, limen kene jërgjullah, ata të cilët dojnë të takojnë Allahun e Allahun dajtyn e i knaqur, e kini Resulullahin shembul. Prandej, s'mund të i marim shembul njerëzit tjerë, mund të i marim vetëm Resulullahin, edhe Resulullahi për ken ka thonë, për ashabët e vetë, shokët e vetë, të cilët i kanë vu temel këti dinit islam. Ashabët e Resulullahit, si Ebu Bekri, Omeri, Otmani, Alia, e të gjithë sahabët, të cilëve ju përmendët fjala dhe emri tyne, deri ditën e kiametit. Andaj ka thonë alayhi salatu e salam për ta, ashabi ken në gjumë, shokët e bijen si yjët në qilë, be aji himu këtë dejtum e këtë dejtum, me cilin tjeni jeni në rrugë drejtë, sepse gjithë kanë qenë me një rrugë. Ska pas rrugica, ska pas grupacione, nuk ka pas sekte, nuk ka pas tarikate, si kur sot, grupe. Ni din, ni Allah është bo ibadet, ni pejgamber, ni Kur'an është shpall, ni veprimtari e Resulullahit është. Nuk ka shumë veprimtari të Resulullahit, sallallahu alaihi wasallam. E jo me marë dinin si pas filanit, fenë si pas filanit, fenë si pas filanit, fenë si pas filanit. Nuk ka e kjo fe si pas këti, si pas ati, si pas ati, kjo është një din rrëth të cilin do të flasim veprimtaria Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam në këtë din si është. Nuk ka pejgamber mas Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Ka të regu pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin që transmeton Imam Bukhari dhe Muslim radiallahu anhuma, ku thot: Methali wa methalu l'anbiya i min qabli, shembulli im dhe shembulli pejgamberve para meje. Kush janë pejgamberi para meje dhe kush jam unë i fundit? Ke methali regjulin bena bejtan, si një njeri po thot e ka ndërtuar një shtëpi, e ka marruar një shtëpi, e ka kompletuar, por vetëm një blok e ka lënë mangut. Vetëm një blok e ka lënë mangut. Me një qosh, me një skenj. Njerëz po rrethullohen rreth asaj shtëpisë, e po ju pëlqen sa e bukur kjo shtëpi.
thën sa e bukur kjo shtëpi. Mirë, po po thën. A thot që kët bllokin pse s'ja ka vënë? Ajo shtëpi është din Islam. Prej Ademit deri në fund. Ajo fortifikat, ajo ndërtesë është me profetër të Allahut, me pejgamber. Ky din Islam me pejgamber si një shtëpi me bloka e bukuru e zbukuruar. Vetëm një blok se ka. Ai blok po thot, ai vendi zbrazët jam unë. Do thot pejgamber kret, edhe aty jam unë. Fa ana al-labina. Unë jam ai vend ku nuk është, pra unë jam i fundit. O ana khatemun nabiyin, o jam unë jam vula e gjithë pejgamberve. Nuk ka pejgamber mas Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pra Muhammedi alayhi salatu wassalam pejgamberi i fundit. Lemja e tij folëm për sot një javë për te. Puna e tij për me marr shembull. Shembull për me marr, marrni në mend. Dy herë në jetën e vet e kanë nxit vetveten të marrë pjesë në darsëm ku deferohen rinia. Edhe ato, qka? Para profetnis, para pejgamberlëkut. Gjatë një periude, kër i karujt dhend, delet i karujt Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, për ju thamë edhe rinis, pejgamberi ju i karujt dhend. Ta shiri ju i jonë, zdo me rujt dhend. Pse? Nuk i japin nuse. I thëjnë qoban. Qështu me ndonë, imaginate mbrapsht. E ku me shkue? Këtu s'ka logari me rujt dhen edhe lop, duhet me dalë në Itali me shkue. E atje qka me rujt? Wallahi edhe derë athi i për rujt në Itali. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka rujt delet. Nuk është në nëshmim me i rujt delet. Nuk ka në nëshmim. Nuk ka në poshtrim. Edhe ajo është një punë, dikush duhet me bo atë punë, dikush atë punë, se cili ka një punë. Gjatë kësaj periude që i ka rujt pejgamberi delet dhend, ka pas qeftë merë pjesë në darësëm ku të frohën rinia, që ka folin rinia me zveti. Dhe dy herët që ka i ka ndodhë, e ka kapë të nëzeti para dite, e ullë me pëshue në skej qytetit Mekës, e ka kapë gjumi dili, Allahu e ka pështue asë një nën herë, s'ka hi me u defrua me qka defruhen rinia. Edhe mërë në moment, rinia para 1400 vjetëve, me qka e në defrua atëherë, me për qka po defruhen edhe sot, me muzik, me përzirje mashkuj dhe femra, si kur që kemi lërua na, po i marim të pëngjit, tash kret, pisho, edhe pe ishti në borë, femnat për këtejnë, të pëngjit në midis, e burrat, burrat pëjthejnë vetit burra, kamishat e duhanit që kash të shkun, tak, pislarti, musteqet e dredhura, pëjthejnë vetit burra, e kënë shti të pëngjit në mesin e grave. A o qështu? Po dhe po, pëse si do një thoni jo, se s'pë i shohim na. Tja pëshini që ju bom hor, e ka ardhë koha sot, një popull musliman, 99% musliman, para një jave, një mësu se e vu një shamin Prishtin, e kini lexuar në gazet, u bo alarmante qeshtja. Pse? Arsimi po nënçmohët, Ministria Arsimit po nënçmohët, drejtori shkollës po nënçmohët, pse mësusja ka vu në shamin. A pse mësusja del cullak, a po nëzonsja studentja del e gjveshur kretë, arsimi kosovar nuk po nënçmohet. Në qëtë shkallë ka ardhur ummeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi njëherë, dyherë ka dashtë me marë pjesë në darsëm, mirë po Allahu e ka shpëtue edhe nga kjo minimale që ka qenë pjesë marja e vetë aty, nga se dihet është pi alkoholi edhe është bon përzirja mashkuj dhe femra. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ju e dini se disa vjetë për shpalljes, ka dalë në shpellën gari Hira, në shpellën Hira, dikunja 4-5 kilometra largë Qabës, vetëm me ju largue zhurmës dhe me ju largue ambientit të papastër moralisht
dhe te pa pastër besimtarisht, te i largohet të shkoj te i lutët Allahut me një lutje trashëguese nga Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Pejgamberi alayhi salatu wassalam edhe para profetnis, para pejgamberlëkut, para moshës 40 vjeçare, ka qenë shumë i sjellshëm. Emin, besnik. Edhe kanë thirr besnik. Emrin e ka pas Muhammed alayhi salatu wassalam. Në moshën 12 vjeçare axha i vet Ebu Talibi e mori me një tregti. Kur ardhen në tokat e Shamit e kanë takuar një prift. Ebu Talibi u taku me te e Muhammedi alayhi salatu wassalam larg atje. Po e takon prifti dhe po i thot Ebu Talibit, çka ki atë djalti? Thot e kam evlat temin, djalë temin. Njeri u përmat voglin për nipit, e thot edhe me fjalë, hecme djalë jam, për afërsi. E djalë edhe pse se ka. Thot çka ki ato, thot djalë kam. Çka i thot prifti i cile kishte lexue? E ka pas emnin prifti Buhaira, Buhaira, thot vallahi, që kjo djalë zban me e pas babën gjallë. A baba i pejgamberit ju e dini ka vdek, e pejgamberi ka qenë, ka lind djetim. Pra kur ka vdek, baba i pejgamberit Abdullahi, Amin Janona vet ka qenë 7 zonë 2 mujë. Kështu të regojnë transmitimet për lindjen e Resulullahit sallallahu aleyhi sallam. Dhe vallahi, baba i këti djalit nuk mundet me qenë gjallë. Se kishte lexue priftin e Injil që do të vijë ky pejgamber jetim. Barrën kalit. Krejt argumentet edhe në krishterizëm tregojnë se që ky është ai Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë çka e këshilloi prifti Abu Talibin Axhën, tha të kisha lutur me kthye prap ti këte në Mekë, nga se Beni Israil të jehudët xhelozojnë e mos po ta dëmtojnë. Mos po ta mbytin. Atëherë e kthen Ebu Talibi djalin e vllaut në Mekë prapë. E lën tregtin, nuk vazhdon. Më shku pak më lart. Në ndërtimin e çabës, çabja donte të ndërtohet, nga se ishte muret e shkatërruar. Për un vendim Mekës, më ndërtu çabën. Mirë, po si zakonisht popujt pak me boni organizim, me një rendi dalin për qarjet, thanë që na këtë gurin e zi të qabës, qabja ka një gur të zi, është i shenjë, këtë gurin e zi, kush me vu të ajë vendi vetë. Se cili fis donë të që të ketë nderin vetë. Ajë thonë të unë, kë thonë të unë, se cili fis. Deri sa erdi puna që të mbytën në mes veti për atë gur. E në fund, prun një vendim, kush hy në oborin e qabës, ati njeri do t'jalom fetfar vendimin. Qka të në thot, që të do t'a bëjmë? Ka dasht Allahu Gjellëshanuhu, ka hy Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, edhe kanë ditë që është besnik. Qka të në thot kjo djalosh? I moshës 30 sa vjeqare, aleyhi salatu vësallam. Thot, qka problemi, e shë problemin. Thot, silani një arën, një qashaft madhë. Ja sjellin, e ven gurin e zinë midis, kap në 4 fiset për skenje, një fis këtu, një fis, që kreta të ketë nderin e bartjes, 4 fiset e mdha të Mekës, e barin, kur vjen të vendi guri, e merë Muhammedi alayhi salatu wassalam, edhe e ven të vendi, edhe u fikë fesati. Aso me marë shembul kjo, në katund, 2 parti, 3 parti, një LDK, një PDK, një AK. Aja qetra, një SHPK, një LPKSH, një RTSHVT, e shka o kjo kështu vlezni? Hajde shka o kjo? Asni sens mojmë organizua. Organizem rrugën, jo se LDK-ja ka. Organizem ujë i sjelsin, jo se PDK-ja zban. Ndërtem shkollën, jo se AK-ja ka thonë kështu. Bajmë gjamin, jo se LDK-ja zban kështu. Qka në kje kështu? Subhanallah, para 14 shekujve, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam,
katër fise ti ka marrë se cilin bërë në krep, e në fund që më në vuna, e fiki fesatin. A bënë ti si musliman për gjithmonë me fik fesat, a me kalë fesat, që shpë ta mërmendja? A me kalë fesatin shumë letësht, po me fik shumë rëndësht. Këtë fitne, këtë fesat, ndëgjone pejgamberin alehi salatu e selam, që ka thonë, el fitne tu na ima. Fitnja, fesatja është në gjumë. Në gjumë është, Allahu e bon lanet e malkon kush e trazon sherrin pi gjumit. Për shkret e s'folish. Illa me qudoren, illa me kundrështua, illa me thonë ti diçka, vetëm e vetëm ti mu përzije dikund, vetëm e vetëm ti me folë diçka. El fitne tu na ima, lanë Allahu men e këdhaha. Fitnja sherri është në gjumë. Allahu e malkoft ka thonë, aj kush e trazon prej gjumit e bon sherrin. Prej një fitnes një qenit, prej një fitnes një macës, jenë rehe, jenë mytë fshetarët me zveti. Pra, për cilën e veprim të arinë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, a ka pas dëshirë të gjallroj fitnën sherrin, a ka pas dëshirë të julë sherrin, të ndale. Kur ka punua qëtë punë pejgamberi, populli Mekës nuk kanë qenë endë musliman, sepse endë së është shpallur Kurani, në moshën 35 vjeqare ka ndodhë kjo rast, Mekja edhe 5 vjetë ka ardhë Kurani, në moshën 14 vjeqare, do më thonë pejgamberi, edhe po të ishte pejgamber në atë moshtë, edhe po të ishte pejgamber, populli Mekës ishte pagan, kufar. Pse s'tonë të, bet copa u bom shimber, laj bet copa le të bom. Copa, apo do në qashtu, që ti edhe pak benzin zjarit. Por jo, fitnën pejgamberi alejhi salatu vesselam, tensionin e saj e ka ul. E pastaj kur i ardhi pejgamberleku profetnia, çfarë problemi atëherë kishte? E gjet popullin e Mekës shumë me kamata në mes veti, të i hangër kamata. Fajden, e kanë shtin një tjetrin deri në fytën fajde. Apo nini prej fajdes që shpo ikin halkit në Australije, në Gjermanije, në Kanada, api nini o aspi nini? Ska ka ras në fajda i qetri, deri në fyt, ku me shkua, e ka rezikua, shpinja ka marrë, ta shpi thët, vajzën ku me ta marrë, djalin ku me ta marrë, gruën ku me ta marrë, ha? E ka rezikua, se fajdja që tërsen ska, më skujtoni që jo është për diçka tjetër haram, që shtu vjen fajdja? Jo pësa është 1%, 2%, 5%, 7% kamat. Ashtë diçka që Allahu e ka ndalua. E halë Allahu l-beje, o harë në riba. Allahu shqit blerjen, trektine ka bo halal, kamatën të gajshme ka bo haram. E ne pëse se dojmë, sa haram pi Allahu gjellë gjellalu. Ama bonkat ka në ardhë këtë. 50.000 bonka le të vinë Kosovë, kamatën është haram. E ka shti njerin haram. Bom, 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 tash. Ta është shpina ma. Mas naj? Po s'ka zgjedhja, shpia s'po bo 100.000, 200.000, 300.000. E 2 milion, ku me t'i gjithë? Hujgjum, kap gruën familje, ik dika. Në qëtë dëregje. Pejgamberi qështu ka gjithë shëqërinë e mbrapsht. Qka ka thonë në fjalimin lam të mirës të haqit në Arafat? Kamata me sodin mërë fund. Kamata është nërkomën teme, e shkelja kamatën. Kush i ka kuj kamat, s'ka prej sotit kamat. Kamatën të parën që po e shkeli është të haqës tem Abbasit. S'ka kamat. Gjakderdin e ka shkel, akmardin e ka shkel, kamatën e ka shkel. Ja, Resulullah. Për çka? Për rahatin e njerëzimit. Për rahatin e njerëzimit. Jëtja kish gajle, dikuj mi a pas 100 euro, 100 euro borgj. Kur ta shohish, shkon mendja, a tho po do me milip, a tho jo. 100 euro mja pas dikuj borgjë. Edhe në fund fundit, as nuk të pasunoj 100 euro, as nuk të vërfroj 100 euro. Po aj që ja ka shti vlaun e vetë muslimani, muslimani, se sun për ju thajmë i ndryshe prapë si musliman, po i trajtojmë, e ka shti vlaj vlaun, në kamat 500.000, 1 milion, 2 milion. Ku me shku të ashej? Allah i boftë rahmet, ja rabi. Vlazën, veprimtaria Resulullahit sallallahu aleyhu sallam, që ka të regu Allahu në Kur'an, lekat kene lekum, për juve në shembëltyr, për të shikua punua si kura ti, Resulullahi është aj që duhet me punua si pas ti dhe ashabët e ti.
Ndëgjoni çka po thot Kurani famlart në surën Shura, ajeti 13. Shara alekum min ad-din. Allah juve i këtë din jau ka dërguar. Din që nuk është vetëm i Muhammedit alayhi salatu wassalam ky din i Islam. Ma wassa bihi Nuhan, Nuhit alayhi salam. Walladhi awhayna ilayk, ty po ta shpallim këtë din, çka Nuhit i kemi shpallur. Wa ma wassayna bihi Ibrahim, çka i kemi shpallur edhe Ibrahimit alayhi salam. Wa Musa, wa Isa, Musës e Isës, çka? An aqimu ad-din, mane këtë din. Wala të të farre kufi, e mësu përçani, mësu coptoni. Allahu, kriusi, po na i dëshiron diçka, po thët, juve ju kam bëhë këtë din, ju kam dërguar këtë din, ju kam dhonë këtë testament dhe këtë porësi, sikur Nuhit alayhi salam, sikur ty o Muhammed, sikur Ibrahimit, sikur Musës, sikur Isës, an aqimu ad-din, mane këtë din, ola të të farra kufi, e mësu përçanin të. Shura 13. Pra ndaj s'ka nevoj musliman me marë rrugica e tarikate, qka? Cili o dini islam? A e përfaqëson dinin islam këj Kur'an dhe këj Resulullah sallallahu aleyhi wasallam? Atëherë, qka kanë dëbajnë atëherë sektet dhe qka kanë dëbajnë qëfar peshe qojnë grupacionet dhe shpërndarjet e ndarjet e coptimet. Përveç se në fitnë në shërë. Kjo sa i përket besimit islam, të gjithë kemi një besim, ha? La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. E sa i përket legislaturës, ligjeve, Beni Israilt kanë bëj ibadet, ma pak se na që bëjmë ibadet, prej farzeve. Tre vakte, dy vakte, sabahin edhe akshamin, ka sa reqat, nashta ka një reqat, nashta ka dy reqat, nashta ka katë reqat, të obestik farë, s'kan thonë e stakfirullah, si kur na që pëthojmë, e stakfirullah, e stakfirullah, Allahu Beni Israel i ka shti për me bo të obestik farë, keni hi këtu, keni pranu të obestik farë, po, tash mu që me e mytë një tjetërin. Qëta që tjesin fund gjallë, qëta ju ka pranua të objesti këfari, edhe ata që kanë vdek, ju ka pranua të objesti këfari. Legislatura o tjetër se, një besim të gjithë pejgamber, se një Allah është, të gjithë pejgamber të një besim. E në legislatur ndryshon prej pejgamberit në pejgamberin tjetër. Qëfar, sa Ramazan kanë agjinua, sa namaz kanë farë, sa kurban kanë prej, qëfar fjalë kanë folë, qëfar tobe kanë pasë, qëfar mirësjellje me prindët, qëfar me shoqëri, se populli si popull, historia e popujve nuk o histori 100 vjeqare, historia e popujve, histori 100 vjeqare, vëllahu alem. Ndëgjone qka pëthot Allahu Gjellëshanu hu për Isën alayhi salatu wassalam, Hazret Isën alayhi salatu wassalam, sepse te Musa ka qenë vështërsi pendimi, te Isa malet Allahu jau ka qua. Wa musaddiqan, ajetin Ale Imran, 50, wa musaddiqan lima bejna jedeje min e Teurat. Unë ju këmart pejgamber me Injil, po po ju tregoj se edhe Teurati ka qenë hak të Musa. Teurati i Musës hak. Lima bejna jedeje min e Teurat. Na i dim këto libra, të gjithë i këni mësua ku shkon i regull në gjamije me hoqë të kon, Teurati Zeburi, Injili dhe Kuranin. Dhe po ju vërtetoj se Teurati on hak. Mandej shka ju ka thonë Isa, vëli uhille lekum, për mja u bo juve do gjona halal, baba ledhi hurri ma alejkum, do gjona që ju kanë konë haram për juve. Për mës me u vanue shumë, normal se tem shumë e gjonë është kjo, veprimtaria Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, 23 vjetë nuk hinë, mranda 23 minutave, dhe primtari e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Qka pëthet? Amme dinë l'hak dhe wahid. Dini hak si din është një din. Të gjithë Allahu i ka dërguar me qatë fjallë. Thoni la ilaha illallah. Nuk meriton kush ibadet, pos Allahu gjelle gjelalu.
Nuk lypim i ba, nuk i bëjmë ibadet veç Allahut. Ndim nuk lypim prej kuj vetëm prej Allahut. Rizk prej kuj vetëm prej Allahut. Shnet prej kuj vetëm prej Allahut. Jet prej kuj vetëm prej Allahut. Shërim prej kuj vetëm prej Allahut. Na shkojmë te mjeku mu mjekue, por shërim te kuj lypim prej Allahut xhelle xhelalu. A mjekim me shku te mjeku borxhe kemi. Na fime falim namazin. Mirë po, prej kuj lypim me bo kabul. Namazin e falim, jara pëti bone kabul. Ndëgjone që ka thot për Ibrahimin, për Ismailin, gjallin e vetë dhe për Jakubin, alehim salatu vësalam. Suretul Bekare 130, 131 dhe 132. Wa ma i argabu am millet Ibrahime illa ma sefihe nefse. Ai kush e refuzon dinin e Ibrahimit, ai në mëtë nuk o i mirë. Kush e refuzon, kush nuk e don dinin e Ibrahimit, ai nuk o në mëtë mirë. Po le ka distafejna u fit dunja, na kemi zgjedhë të në dunja. Për pejgamber. Wa inna u fil akhirat ila minas salihin, dhaj në akhirat është prej burëve të mirë. Il kale lehu rabbuhu eslim. Allahu i thët, ti duesh mi u dërzu Zotit, me kanë musliman. Kale eslem tu, thët, unë jam musliman. Le rabbil alemin, sepse islam do thët mi u nënshtrua, mi u dërzua, urnit Allahut si pas Kur'anit dhe librave qëllore të më pashme. Mandej, wa wassa biha Ibrahimu benihi wa Jakub, i këshillon Ibrahimi e vlat të vet edhe Jakubin. Ja benija, o e vlatë mi, inna Allah e stafa lakum uddin, Allahu ja u ka zgjedh juve këtë din, felate mutun në illa o entum muslimun, më sfdisni ndryshe vetëm si musliman. Ibrahimi, e vlatë vetë vetë, Muhammedi alaihi salatu wa salam, e metit vetë. Ja ejuha alladhina amanu attaqullaha haqqa tuqati, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ O besimtar, keni frikë Allahun dhe kryni obligimet si kahije dhe më zvdisni ndryshe vetëm si musliman. Ali Imran. Mandej, vjen të Musa dhe bëni Israel. Kalu inna ila rabbina munqalibun. Na të Allah i po këthemi. وَمَا تَنْقِمُ minna illa an amanna bi ajati rabbina. E na kemi besue, kënë pas problemin me faraonin shumë. Problemin e madhë, se i ka mytë. Ma shkujt e ben Israelve, faraoni ka shkatru femnat i galon për shërbim dhe për knefsi. Atëherë, i thënë faraoni, ti qka po hakbiresh me ne kështu, nuk ke që tërqëllim, vetëm e vetëm se kemi pranua Allahun Gjelle Gjelalu. Ma thëndaj kanë bo dua Allahun, ben Israel, Rabbena, o Zotë janë, Afrika alejna sabrën, na qëneve sabrën, o të lëfëna muslimin, edhe na vdes neve si musliman. Ben Israel, mandi vjem edhe të Isa alej salatu vë salam, dhe me këta për e mbarim dersin. Falemma e hasë Isa min humul kufre, kale men ansari ila Allah, kale lë havari ju në nahnu ansaru Allah, Amanna billahi wa shhed bi anna muslimun. Kur kuptoj Isa alayhi salatu wa salam se kundërshtarët e tyne nuk kanë qëllim vetëm kufrin, atëherë tha kush është ndihmë si jam të Allahu Gjelle Gjelalu, i thanë havari ju në të shok të vetë, na jemi me ty o Isa ndihmë së të Allahu. Atëherë tha Isa amanna billahi, besojmë në Allahun, wa shhed ya Rabbi, dëshmo për neve se jemi musliman. Kjo është prej surës Ali Imran 52. E gjithë jeta jon o vllazni o musliman duhet më zhvillu si pas parimeve të dinit islam. Vallahi nuk ne i qetë gabim, po që se femna tona mbulohon, a ne i qetë gabim? Po që se mësusët tona, edukatorët tona, jënë të mbulu me nërsim e në spital, e në vendet publike, ku punojnë ato, jënë të mbulume, a është gabima? Ja. Vëllahi son gabima. Mbulej sa është urdhën i Allahut. Një femën është mbulua u bon kiamet në Kosovë.
Kjo është rasti i tretë në anti-islamizëm që po ushqehet në Kosovë, të kosovarët. Besa Ismaili, si përkthyu se u mbulua, u kthyën parlamentarët prej Berlinit. Merita Qehaja, studente viti 3, nëzose viti 3 në gimnaz, në infrashit Prishtin, vjetë e dini sa panik u bon. Si vjetë kjo motra emnin i Harrova, mbi emnin Fazliu e kishte. Kjamet, qka është kjo anti-islamizëm ka që madhë? Qka? Nuk o një risi, na jemi ummeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, na jemi musliman. Sot pata një rast një fëmijë të vogël me quen vëreza para gjumas. Femnat tona sa të pa njoftu na me dinin islam. Kur po hinë vëreza, si po hinë vëreza, piqesin shamijat. Kanë havale prej deknive që nuk shohin. Si po dalin pi hekin shamijat. Pse? Pi deknit për ka havale, pi të gjallit jo. Vëllohi lazim o vlazen, nëse harami legalizohet, harami bëhet halal. E halalin e bëjmë haram, ku për neve? E bëjmë duar në vallahi piktuhit, inshallah kret mësuset mbulohet. Thoni amin. Është një periudhë, ditën e gjuma, me ju bëhet dua Allahut, inshallah na pranohet. Inshallah kret mësuset e pranojnë havalen mbulesin. Se është e tynja, është të tynja, vallahi. Inshallah, kjo Fazliu që është mbulua, kthehet në punën e vetë. Se kanë suspenduar nga puna. Edhe në gazetë që lexova dje, në lajmë, është mjaft sjellje arrogante ndaj saj, edhe prej drejtorit, edhe prej dikujt më lart. Vallahi e udhëzoft këtë popull në rrugë drejtë. Prandaj, o vllazën musliman, fol ju femnave t'juja, fol ju mësuseve t'juja, që i kini në arsim, motrave t'juja, grave t'juja, mbulesa është e juja. Mbulesa është e juja. Jo kini bon nënën krishtere, nëna Terezën, nënën deri, ajo ka qenë mbulume, edhe është krishtjene, katolikve. A ka qenë mbulume, e kini bon shamin kusht jek me azaj, edhe bostin me shamin e ka. Pse kini, pse kini po trilloheni, pse jeni mi trillua, pse mi ndryshua? Qka o kjo pun? Ju pleqt, që kini zonë havalen 52-tën kër e u kënë hek shamijet për ftyrës. Ju pleqt, ju e kini lëshua ta shkrejt. Edhe grat plaka, edhe ato kanë hek shamijet krejt. Pas në manë s'ka. A mu shkësova alkohol? Loja loja alkoholit, por reklamohet, vallahi, unë hiq se kam dasht komunizmin, por rakin se reklamoshin televizor. Rakin nuk e reklamoshin, birra Tirana, birra Prishtina, birra Peja, birra Efes, su shiken televizor. Përëndej, kontribuane këtë din, urdhni Allahut të kju ashtë, ja ju halledhina amenu, kunu ansar Allah, ajetin e fundit, ju baj rigjo, ha? Lutje po ju baj ajetin e fundit prej surës Saf, lexoni në shtëpi atë juja. Ta ndihmoni dinin e Allahut Xhelle Xhelalu. Prandaj, Allah i na i pranoft lutjet tona për këtë kohë shumë të shtrejt. Allah i mbuloft mësuset tona. Allah i na i mbuloft femnat tona. Allah i na i mbuloft nonat tona. Na i mbuloft grat tona. Na i mbuloft vajzat tona. Allahu Xhelle Xhelalu na i mbuloft turpet tona. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين أستغفر الله والحمد لله رب العالمين ربوت عيش تجيتو نرسيرا أساكيشيس إن يرزي إشن بار أرميج تود بيتس في يذيك مشير خدوت رغوه Ti e ktheve botën në të mi, e zemra në i bashkove. O, Muallim. Ti, o, Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Muhammed, erdhe shpatin për ne.